Kështu përfundoi seanca e sotshme e Komisionit për Mbrojtje dhe Siguri, ku duhej të diskutoi për amendamentet e opozitës shqiptare për ligjin e shtetësisë. Tensionet ndërmjet deputetëve të opozitës shqiptare dhe atyre të Partisë së Majta nisën kur Dimitar Apasjev në fillimin e fjalimit të tij paralajmëroi se fjalimi i tij do të zgjaste diku rreth për 6 orë. Dhe kjo solli deri në zëng verbale mes Apasjevit dhe deputetit Elmi Aziri, që ky i fundit kërkonte që Apasjev të flasë për amendamentet dhe jo për çështjet e tjera, me çka kryetari i komisionit u detyrua të ndërpres seancën. Ndërkohë më herët gjatë mbledhjes VMR-ja opozitare vazhdoi të shkaktoi vonesa, edhe sot seanca filloi me diskutime procedurale, gjë që pamundësonte fillimin e debatit për shqyrtimin e amendamenteve të propozuara nga koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Brane Petrushevski, deputet nga radhat e VMR-s, tha se respektojnë qëllimin e opozitës shqiptare, por sipas tij nuk mund të shpejtojnë pasi nuk mund të eksperimentohet me këtë ligj. Pa dashje dhe duke shpejtuar mund të hapim një derë që të keqëpërdoret kjo mundësi dhe shumë njerëz që nuk duhet apo nuk kanë të drejtë do të mund ta keqëpërdorin dhe të arrijnë deri tek nën shtetësia maqedonase. Ndërkaq, si kundër përgjigje rreth kësaj deklarate, koordinatori i grupit parlamentar të koalicionit Alternativa Alianca, Skënder Xhepi Zejti, tha se ata nuk kanë propozuar ligj për kriminalet, por për qytetarët që tani më shumë vite kanë probleme institucionale. Zonë gjithë deputetëve ju drejtojmë këto, pritni të dëgjoni amendamentet. Pritni të hapët debata, pastaj thuani mendimet e juaja për çdo nën veç e veç. Koalicioni jonë e ka patë arsyeshme para 5 muajsh është dorëzuar ky propozim ligj, brenda 5 muajve askush nuk e ka patë arsyeshme të kërkoj, as punë ekspertës, as analiza tjera, jemi munduar që në rrugë politike ta sensibilizojmë gjithë opinionin publik, kemi hapë web faqe me të cilën ju kemi dëshmuar të gjithëve se këta njerëz nuk janë fantom, këta njerëz janë të cilët jetojnë. Pas disa orëve pa usme inicim të kryetarit të komisionit Milet Alevski, u prezantua amendament i parë. Në anën tjetër Arber Ademi, koordinatori i grupit parlamentar të BDI-s, tha se po pengohet puna e komisionit dhe disa deputetëve u pengon zgjidhja e halleve të qytetare që për disa arsye nuk janë të pajisur me nënshtetësi. A i tha se neni 153, paragrafi 5, është i qartë dhe beson se kryetari i komisionit dhe antaret e ti, në mënyrë konsekuente do të duhet ta zbatojnë dhe të mos ketë kthim brapa.